kap, po thuj çdo nivel të zyrave të shtetit shqiptar, si që ka dalë qartazi edhe në përgjimet e Sky Encrochat, ku çdo celule shtetit shqiptar shifet përfshirë në aktivitetet thellësisht kriminale, në organizim trafiqesh, në organizim vrasjesh, pritash, mbrojtje të grupeve të caktuara kriminale, përfshirje direkte e strukturave më të larta të shtetit shqiptar, të policisë shqiptare në këto aktivitete. Pra është një e qartë për gjithë kënd, për çdo njeri që është domosdoshme tani më një reagim ndryshe, aq më tepër kur opozita shqiptare, Partia Demokratike dhe Krejt Opozita Shqiptare janë në një sulm të egër nga një majorancë krejtësisht e papërgjeshme e cila e ka devijuar vendin nga një vend i antari NATO-s në mes të Europës, i cili do duhet të funksiononte në bazë parimeve dhe rregullave të një demokracie funksionale, e ka devijuar në një shtet autoritar pak për thën në mos afër diktatorial. Nuk mbetet rrugë tjetër përveç se t'i bëjmë thirrje qytetarëve shqiptar, qytetarëve të ndershëm të Shqipërisë, të na bashkohen në këtë organizim proteste, revolte si mënyra vetme për të largu një herë për gjithmonë nga qeverisja vendit, nga drejtimi i vendit i kësaj bande kriminale, i këtij pushtetit të kalbur tashmë, i cili pret vetëm reagimin e qytetarëve për t'u shkërmoqur. E drejt, por duke ju referuar tok fjalshit mosbindje civile, shumë qytetarë që ndoshta nuk i takojnë asnjë anë politike, por mund të kemë pakënaqësi me këtë formë të qeverisjes, mund të tremben nga ajo që mund të ndodhë nesër në bulevard. A keni marrë masa ju për provokime të ndryshme, si kurse e kemi dëgjuar nga njësër eksponentës të Partisë Demokratike? Shiko, një gjë është e sigurt, tani më qytetarë shqiptar nuk tremen nga asgjë. E kanë kuptuar domosdoshmërin e reagimit ndaj shkaktarve kryesor të vujtjeve të tyre. Shiko, është e trisht të shohish degradimin e situatës ekonomike, e situatës sociale, e situatës rendit, të shëndetësisë, të arsimit, e cila prek direkt, fushat e cilat prekin direkt qytetarët shqiptarë. Është trisht të shikosh fshatrat të tërë, mira e mira familje në çdo qark të vendit, në çdo bashki të vendit, të cilat kanë zgjedhur të largohen nga Shqipëria si mënyra vetme për të garantuar për të siguruar të ardhmen e tyre dhe të fëmijëve të tyre. Ndaj e them edhe një herë, nuk bëhet fjalë më për frikë nga ana e qytetarëve, bëhet fjalë për një thirrje të brendshme nga ana e tyre, e cila na drejtohet vazhdimisht në çdo takim që kemi ne me qytetarët e thjeshtë dhe të ndershëm të vendit për të reaguar fuqishëm. Opozita shqiptare nuk po bën asgjë tjetër, thjesht po merr drejtimin e një reagimi dhe një revolte qytetarë që po zihen prej kohësh tek çdo njeri i ndershëm i këtij vendi. Duke pasur ndërmend dhe masat që do të ndërmarë policia e shtetit për të kontrolluar këtë manifestim të opozitës, a mendoni ju që do ketë provokime nga forcat e rendit? Shiko, tani ma ne jemi mësu me një polici të përdorur, të keqë përdorur, të dhunuar politikisht nga kjo majorancë. Po të shifni, është një polici e cila është pa aftë reagojnë ndaj krimit, organizuar ndaj kriminelve të cilët kanë mbrojtjen politike nga ana e qeverisë dhe majorancës, dhe të regohet shpeshherë jashtëzakonisht e ashpër, e dhunshme ndaj qytetarëve të ndershëm të vendit, gjithashtu me orientim dhe me porosi politike nga ana e kryeministrit Rama, qeverisë dhe kësaj majorancë. Në këtë kontekst nuk na bën as pak përshtypje, asnjë lloj as kërcënimi, as provokimi nga ana e strukturave të policisë. Do të gabonin shumë rënd nëse do të zgjidhnin të bëheshin pal në mbrojtjen e një majorancë thellësisht të inkriminuar, të shkërmoqur nga krimi i organizuar, kundër qytetarëve të thjeshtë dhe të ndershëm të këtij vendi. Mendoni që nesër në